Partitë shqiptare nuk do t'i bashkohen vendimit të opozitës maqedonase për të bojkotuar zgjedhjet lokale të 24 marsit. Përfaqësues të forcave politike shqiptare në Maqedoni theksuan se kriza politike i takon kampit politik maqedonas dhe ajo nuk ka lidhje me shqiptarët dhe kërkesat e tyre. Partia shqiptare në pushtet BDI konfirmoi se do të marrë pjesë në zgjedhje dhe se janë bërë të gjitha përgatitjet për fushatën zgjedhore. Abdilaqim Ademi, sekretari përgjithshëm i BDI-s dhe shefi i shtabit zgjedhor, u shpreh se janë bërë përgatitjet dhe shpallja e kandidaturave për garën zgjedhore të 24 marsit. Sipas tij, vendi duhet të zhvillojë këto zgjedhje dhe të shmangë zgjedhjet e parakohshme parlamentare që janë të panevojshme. Partia Demokratike Shqiptare në opozitë e udhëhequr nga Mendu Thaçi vendosi gjithashtu të marrë pjesë në zgjedhjet lokale. Ne po përgatitemi seriozisht për zgjedhjet lokale, jam i bindur se PDSH do të fitojë dhe do të shpalosim kërkesat më të mëdha politike. Bashkia ndërkombëtare ka kërkuar që PDSH të sillet me përgjegjësi në këto muaj të ndjeshëm për Maqedoninë. Unë kam dhënë sinjal të qartë me prishjen e marrëveshjes me LSDM-n, pasi nuk vërejta se Cervenkovski ofron ndonjë alternativë sa i përket çështjeve të shqiptarëve, theksoi Thaçi. Edhe kryetari RDK-s Rufi Osmani njoftoi se kjo parti do të dalë vetme në zgjedhje, ndërsa bashkëpunimi do të varet nga specifikat e komunave dhe oferta e partive të tjera.